I madhe i vogël, tifozi futbolit dhe jo ndjekës i futbolit, të gjithë ishin dje përpara televizorit për të ndjekur El Clasicon, Real Madrid Barcelona. Njerëzve i kishe munguar emocionet e kësaj përballje, teksa një vëmendje e tillë mungon që në kohën kur Ronaldo dhe Messi përballeshin kundër njëri tjetrit. Spektakël pritej dhe ashtu rezultoi, veçanërisht në pjesën e dytë, atje ku Barcelona fitoi në shifrat 0-4. Por si arritën katalanasit për të fituar kaq thellë kundër madrilenëve? Sigurisht që futbolli nuk është një shkencë eksakte dhe nuk mund të përmendim vetëm një detaj si elementin kryesor. Megjithatë mund të tregojmë kurthin e Hansi Flick, që ka përgatitur te Barcelona dhe që ka dalë me sukses në çdo ndeshje, ashtu si edhe në dy të fundit kundër Bayernit dhe Realit. Për ta kuptuar më qartë, po ju tregojmë pamjet e minutës së 49 nga ndeshja e djeshme, që e tregon më saktësisht. Në një goditje këndi për Real Madrid, më pas topi kthehet në prapavi nga madrilenët, i menjëhershëm ishte spostimi të gjithë lojtarëve dhe kryesisht mbrojtësave të Barcelonës, që ngjiten sa më lart duke i nxjerrë në pozicion jashtë loje të gjithë lojtarët e Realit. Kështu në atë aksion dështoi një tjetër sulmi Realit, pra filozofia e lojës dhe kurthi Hansi Flick është që mbrojtësat e Barcelonës të ngjiten sa më lart në mes fush dhe të mos rrinë shumë mbrapa. Kështu ata nxjerrin në pozicion jashtë loje kundërshtarët. Jo pak, por 12 herë ka dalë Real Madridi dje në pozicion jashtë loje, ndërsa Barcelona vetëm një herë. Ndryshe nga ndeshja me Bayern, angazhimi i lojtarëve ishte edhe më i madh kundër Realit, për të qenë në të njëjtën linjë në ngritjen lart të pozicionimit të tyre dhe shifrat flasin vetë, teksa vetëm Kylian Mbappé u kap 8 herë në pozicion jashtë loje.